vendin e bukur të lodrave këtu mbrapa. Hapja e sheshit Skënderbej të shtunën më 10 qershor do të shoqërohet me një koncert madhështor, duke ftuar qytetarët të marrin pjesë në këtë ngjarje të rëndësishme për të gjithë shqiptarët. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Veliaj zbuloi edhe disa surpriza mbi këtë ceremoni. Ditën e shtunë, në orën 7:30 pasdite, ne do të kemi një koncert madhështor dhe ashtu si sheshi është i mbushur me gur nga të gjitha trevat e Shqipërisë, po ashtu dhe të gjitha trevat e Shqipërisë, trevat që përfaqësojnë të gjitha familjet tona, do të jenë në skenë në një ceremoni të jashtëzakonshme, artistike, folklorike. Por teksa prezantonte punën 2 vjeçare të bashkisë përpara banorëve të njësisë numër 4 në kryeqytet, Veliaj është përballur me veprimin e 2 fëmijëve, të cilët mbanin në dorë një bluzë me mbi Republika e Re. Kjo situatë nuk mund të kalonte pa një koment nga kryebashkiaku. E pashë Republika e Re i ka sjellë deputet kësaj zone, atë Strazimirin që shkoi me pistolet të prishte parkun e kalamajve. Të votoni për familjen tuaj. Mos votoni për Strazimirin. Strazimirin me pistolet le të shkojë të bëjë një punë tjetër, të prishi lodrat e dikujt tjetër, po jo lodrat e kalamajve tanë. Investimet e mëdha të realizuara në vetëm 2 vjet sipas Veliajt janë bërë falëmbështetjes së kryeministrit. Ndaj ai ka kërkuar që Edi Ramës të jepet besimi edhe për një mandat të dytë për t'i çuar më tej ato. Nëse doni që kjo punë të vazhdojë, unë e kam jetike që Edi Rama të jetë kryeministër me sa më shumë vota që të ma bëj jetën më të lehtë t'ju shërbej juve. Duke renditur disa nga projektet e përfunduara në njësi numër 4, Veliaj njoftoi nisjen e punës në rrugën e Dibrës. Për herë të parë, rruga e Dibrës do të jetë e pajisur edhe me një korsi të biçikletave.